Me rasin e fesës së Krishtlindjeve, sot kishën Engjulli i Rojës në Ferizaj e ka vizituar kryetari komunës Agim Aliu së bashku me deputetët Reqica Çalaj si dhe tira antar të Partisë Demokratike. Kryetari Aliu uroi të gjithë besimtarët e krishterë me urimin për paqe, harmoni e dashuri, teksa tregon se historia e Ferizajt lidhet edhe me figura të rëndësishme të këtij besime. Të nëmbët gjithë shtetarëve të komunës të Ferizajt, të urej domikilin, po edhe gjithë besimtarët e krishterët, komunës Ferizajt, po edhe gjithandej geografisë shqiptare. Është një fest tepër e veçantë, është një fest tepër e madhe Krishtlindja dhe prandaj erdhëm së bashku me kolegë për të uruar bashkëtetarët tanë dhe në këtë rast urej që ky vetë, respektivisht kjo Krishtlindje, të përcillet me mesazhet e begatisë, të shpresës, por mbi të gjitha edhe të dashurisë për njëri tjetrin. E sigurisht se pikërisht duke u nisur nga mesazhi kryesor i Krishtlindjes, janë edhe punët, angazhimet, po edhe vetë historia e kishës, po edhe vetë historia e qytetit. Prandaj edhe në këtë moment urova domikirin, po edhe gjithë bashkëtetarët, edhe për momentin e vitlindjes së qytetit të Ferizajt, i cili vitlindje lidhet sigurisht edhe me personalitete dhe figura të veçanta të kishës katolike këtu në Ferizaj, duke nisur që nga viti i largët 1898 me lumb Shtjefan Kurti, i cili është dekoruar edhe nga komuna e Ferizajt me titullin më të lartë nderi shtetit, por më parë ishte dekoruar edhe nga prezidentët si thash të shtetit shqiptar dhe kryeministrat e shtetit shqiptar e madje edhe nga vetë Papa John Pauli i dytë. Pra, Ferize ka pasur figura të tilla që janë pasuar pastaj edhe me figura po kaq të mëdha si Imzot Nik Prela, pastaj Imzot Lucian Augustini dhe të tjerë të cilët krahas punëve dhe angazhimeve si shërbim fetar në radhë të parë kanë pasur shërbimin për kumbin. Edhe jemi me fat dhe njëkohësisht jemi krenar dhe unë personalisht si kryetar i komunës vërtet ndihemi till, i nderuar dhe krenar që kemi pasur bashkëtetarë të till, të cilët gjithmonë janë udhëhequr nga ideja e kombit, nga shërbimi për kombin, duke sakrifikuar madje shumë çka edhe jetën e tyre vetëm me vetëm që të shërbehet edhe për fe, por edhe për atë. Në vitet e vështira, sigurisht se kisha këtu ka shërbyer edhe për aktivitete të shumta, të cilat janë zhvilluar në kohën për viteve 90 e deri në çlirimin e Kosovës, duke filluar nga aktivitetet kulturore, sportive, por së fundi edhe duke u bashkangjitur kontributit për luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe për të kontribuar për lirinë. Prandaj në këtë moment të rëndësishëm dhe në këtë ditë kaq të rëndësishme, ne edhe ne kujtojmë gjithata, nderojmë gjithata me gjithë lavdin dhe krenarin për ata, por njëkohësisht urojmë bashkëtetarët që pikërisht me mesazhin e Krishtlindjes, por edhe me atë se çfarë kemi pasur para vetës si udhëheqës, të motivohemi, të energizohemi dhe me shumë shpresë të përveshemi punëve në të ardhmen në mënyrë që të lëmë testamentin ashtu si që lanë ata të shkimin kasht begat për kumbin dhe për adin. Urim dhe njerë për gjithë bashkëtetarët e krishterë, urim dhe njerë për kishën katolike Engjulli i Rojës këtu në Ferizaj dhe gjithandej. Urim edhe për ju. Urim për këtë fest dha dhe famullitari i kishës Don Mikel Supi uroi për paqe e tolerancë mes feve. Sot ishte mesazh faktikisht prezenca njerëzve të mirë, njerëzve të dashur që patë mundësi me nda këtë gëzim me gjithë përfaqësues të institucional, qytetarë të ndryshëm dhe edhe kjo ka shtuar gëzimin tonë. Sot është një ditë e cila na fton që të hedhim dritë më shumë brendësisë tonë dhe nga ky vështrim, atëherë t'i krijojmë edhe raportet e tona duke filluar nga ambienti familjar, shoqëror, profesional. Kështu që uroj që edhe veni jonë, i cili e ka ndruar gjeneratat e tëra, kanë ndruar këtë situatë, këtë që kemi sot, që të mundohemi brezi sot dhe ta kryjmë me nderë dhe me përkushtim detyrat e veta. Pra, sot në ditën e Krishtlindjes, gjithë besimtarëve të krishterë, uroj urime Krishtlindjen, le të ketë sa më shumë dritë, paqe, mirëkuptim dhe të mundemi bashkë të festojmë gjitha festat, duke i falendruar gjithë ata miqë dhe dashamirë që i kena pasën gjatë tyre ditëve që kanë ardhur për urime. Kena pas një fest mirë, me gjithë vështirësitë, cilat nuk kanë qenë vogla, për shkaqet e ditura jemi me objekte shumë në gjendje të vështirë, por jemi munduar sa më pak të ruajmë gëzimin e mbrendshëm dhe nga gëzimi i mbrendshëm japim një mesazh të dashurisë, të mirëkuptimit të gjithë njerëzve vullnet mirë.
Kisha Angjulli Rojos u vizitua edhe nga krerë të partive opozitare, ata thanë se populli shqiptar njihet për respektimin e njëjtë të gjitha feve. Kemi ardhur t'ju urojmë sot në kishën katolike Angjulli Rojos në Ferizaj me rastin e festës së Krishtlindjeve, për shumë më të gëzuar të gjithë besimtarëve katolik shqiptar kudo në botë që janë. Ferizaj gjithmonë ka qenë edhe kudo populli shqiptar gjithmonë ka qenë një veçori, ka pas një veçori edhe vazhdon ta ketë që besimet janë pas kombit dhe sigurisht që i vlerësojmë dhe i nderojmë gjithmonë në çdo festë të gjitha konfeksionet fetare dhe ju urojmë gëzuar për shumë më të gëzuar dhe festofshim gjithmonë bashkë të gjithë. Shumë e rëndësishme, sepse është një festë shumë e rëndësishme për komunitetin e krishterë, po edhe për gjithë njerëzimin dhe shqiptarët e kanë traditë që bashkarisht të festojnë festat, po edhe në rrethona jo të mira kur kemë edhe probleme, edhe të këshia t'i kalojmë bashkë, sepse bashkarisht edhe festat bëhen më madhështore, edhe rastet e ngushëllimeve ose të fatkeqësive bëhen më të lehta, kështu që tradicionalisht ka qenë dhe besoj që do të jetë që bashkarisht jemi edhe në festa, edhe në gëzime, edhe në idhrime, dhe ne kemi obligim për të vizituar dhe është traditë, gjithmonë kemi qenë bashkë dhe do të jemi besoj përsëri bashkë. Në natën e 24 dhjetorit u mbajt edhe një mesh festive, ndërsa sot po ashtu u mbajt një tjetër mesh në të cilën u shpërndan porosi pozitive.